Zoti Merkoçi, në media është publikuar se Turqia, Erdogani ka dhuruar një avion presidencial kryeministrit Rama. Një maskarallik i politikës dhe i medias shqiptare. Në 2022, mos gabofsha, nuk e kam fiksuar tamam, ose ka qenë fundi 2022-shit ose fillimi 2023-shit, kur Turqia dhe qeveria shqiptare, pra Rama, si kryeministër, ka bërë një marrëveshje se do bëhesh edhe Air Albania në atë kohë, që Rama trumbetonte Lasgushi një, Naimi, Samiu e gjithë emrat e këtyre përmende, do merrte përsipër që t'i dhuronte edhe një avion rreth 12 milion euro, më duket ka qenë shuma, nëse nuk gaboj, dhe do t'i dhurohesh pra shtetit shqiptar. Duke pas parasysh që unë e kam deklaruar gjithmonë që Rama i ka humb kontaktet me Erdoganin, mirë po duke qenë se tek e fundit atje është një shtet dhe shteti funksionon mbi bazën e marrëveshjeve që të nënshkruara, Erdogani ishte i detyruar që këtë marrëveshje ta deklaronte në fletoren zyrtare të shtetit turk për t'ia dhuruar këtë avion shtetit shqiptar. Duke qenë thash se Rama i ka të fshira marrëdhënien me Erdoganin dhe politika dhe mediat të cilat i bëjnë fresk Ramës, e morën motamo këtë lloj deklarate, këtë lloj kontrate, të themi, dhe e botuan sikur ishte e sotshme. Realisht, kjo nuk është kontratë e sotshme. Kjo është kontratë e bërë para 3 vjetësh më parë, nga dy qeveritë, dhe nuk është kontratë e sotshme. Por këta e përdorën gjithmonë siç bëjnë këta atë propagandën e famshme tyre, e morën dhe e përdorën falë edhe asaj, duke u botuar në fletoren zyrtare të Turqisë, pati dhe një reagim, që është e vërteta, nga mediat turke dhe nga opozita turke u përdor, duke e thënë që pse duhet t'ia falim në të njëjtën kohë që ne blejmë 2 apo 3 avion për zjarret e për ndihmat e shpejta e më the. Thash dhe këta e morën dhe e quajtën të mirëqenë dhe e morën për ta shitur tashmë sikur Rama e ka mirë me Erdoganin dhe Erdogani por i fal ka një avion Ramës. Dhe ajo që është më poshtërsia më e madhe, duket sikur Rama ja ka fal, ai Erdogani ja ka fal personalisht Ramës. Në të njëjtën kohë që kjo është një dhuratë që i jepet shtetit shqiptar. Nëse do të ishte dhuratë personale e Erdoganit për Ramën, e para herë kur e kishte Erdogani këtë avion, që do ta kesh personal që t'ia falësh, dhe e dyta nuk ishte pse ta botonte në fletoren zyrtare të shtetit turk. Pra, botimi në fletoren zyrtare ishte thjesht për të legjitimuar atë marrëveshje që ta kanë bërë, thash, nuk më kujtohet mirë, mos të jem, domethënë, i gabueshëm në atë që them, po besoj ose fundi 2022-shit ka qenë ose fillimi 2023. Pra 2 apo 3 vjet përpara është bërë kjo marrëveshje dhe këta e qitën sikur është bërë sot, për të treguar edhe një herë që Rama i ka marrëdhënie shumë të mira me Turqinë. Kjo është e gjitha. Zoti Merkoçi, ndërkohë që SPAK-u kërkon arrestimin e saj, Belinda Balluku ka publikuar disa foto teksa shfaqet duke festuar Krishtlindjet. Është ndonjë mesazh që ajo do t'i çojë drejtësisë apo thjesht është një, po themi, postim njerëzor në një ditë feste? Jo, është ajo që bëri me homazhet e Fatos Nanos. Kur unë thash që Belinda Balluku bëri kashillikun dhe u tregoi që tërhoqi vëmendjen e medias, tërhoqi vëmendjen e Partisë Socialiste, duke i bërë atë kashillikun karshi Partisë Socialiste dhe karshi publikut, themi, se Belinda Balluku di shumë mirë që nuk ka ndonjë forcë për t'i bërë ndonjë kashillik SPAK-ut, pasi ajo është tepër e bindur në atë pjesën që SPAK-u do veproj, me apo pa dashjen e saj. Por mburoja e saj është vetëm Rama, i cili ja u kam thënë që Belinda Ballukun, që është ditën e parë që ka dalë si e pandehur, ju kam thënë që Belinda Ballukun nuk jep dorëheqjen dhe Rama nuk ka këllqe për ta shkarkuar. Dhe tashmë këto janë lojrat që ajo tregon forcën karshi popullit për të treguar që ne jemi këtu, ne nuk na bën dot kjo drejtësia që ne e kemi ndërtuar vetë, pra se nuk e Noco Rrok nga bo amerikan, kjo është ai përkthimi Noco Rrokut të Amerikës që ka deklaru Rama. Por në një moment të tillë kur gjërat janë tepër të ndërlikuar dhe tepër afër të zyrës së Edi Ramës. Pra janë themi kanë hap derën tek zyra e Edi Ramës dhe do përdoret plani B. Belinda Balluku nëse largohet, largohet bashkë me Ramën, sepse Rama ka dy momente tepër të vështira tashmë, jo vetëm çështja Balluku, po thash, janë momenti më i vështirë është qoftë vendimi i presidentit Trump, që mori për Ballkanin Perëndimor dhe posaçërisht për Shqipërinë, dhe pjesa tjetër qoftë edhe e Komisionit të Energjetikës apo FMN-ja. Deklarata e FMN-s, nëse do ta lexoni me vëmendje dhe të merrni deklaratën e vitit 1996, ka qenë shtatori 1996, kam qenë në seminar, është bërë në Pallat Kongrese, është më ta mo e njëjta deklaratë që ka bërë dhe në 96-ën FMN-ja që ndodhi ajo që ndodhi në 97-ën. Por Amerika tashmë nuk do bëj një 97 si që u bë në atë kohë, por do të heqi kryeministrin. Dhe unë, jo pa qëllim, ju kam thënë që Rama të zgjedhë se ku do e bëj burgun, do e bëj në Shqipëri apo do ta bëj në Amerikë. Dhe dalja e Belinda Ballukut nuk është, ajo ka atë, domethënë, kapriçët e saja për t'i bërë karshillik qoftë asaj pjese të Partisë Socialiste, se nëse Rama nuk e dërgon Belinda Ballukun për të heq imunitetin në parlament, jo se ai po zbaton ligjin, por Rama e di shumë mirë që në parlament, pavarësisht se ka 83 vota, ai nuk i bën dot 50 plus 1 vota për të mbrojtur Belinda Ballukun në parlament, sepse dhe deputetët, si që o kam thënë dhe radhës që shkoj, që dhe deputetët e Partisë Socialiste nuk do guxojnë të ngrejnë kartonin për të mos i heq imunitetin Belinda Ballukut. Dhe kjo e vërtetoi mjaft mirë sondazhi i djeshëm, kur 34% e Partisë Socialiste mbështesin Ramën. Pra, do të thotë se ka një rënie drastike në Partinë Socialiste. Dhe prandaj janë të gjitha këto lloj lëvizjesh. Dhe jo pa qëllim ju kam thënë që SPAK-u dhe FBI-a po luan politikën amerikane. Dhe kjo është politika amerikane. Çmontimi i vetë Ramës për ta nxjerrë në sy të opinionit publik se çfarë fytyre ka, çfarë aferash ja bën. Qoftë edhe ato intervistat që jep ai Ben Meta, që edhe ai hajdut është për qenë, por duke qenë pentito, jep ato gjëra të cilat do SPAK-u për të nxjerrë. Jo se jep Ben Meta se ka dëshirë, po Ben Meta është një pentito i cili nxjerr ato gjëra që do SPAK-u për të përgatit opinionin publik. Për të gjithë aferat që ka bërë kjo lloj qeverie, vjedhjet që ka bërë kjo qeveri, korrupsionin që ka bërë kjo qeveri dhe lidhjet që ka kjo qeveri me bandat, me grupet kriminale, me drogën dhe me pastrimin e parave. Dhe Belinda Balluku është pjesë e kësaj. Dhe në këtë lloj forme ajo kërkon t'i bëj një karshillik. Pra, përveç presionit që Rama po i bën deputetëve një nga një apo në grup, duke i thirrë në për takime, në për mbledhje, për t'i bërë presion për votimin që mund të ndodhë nesër në parlament për Belinda Balluku, tash i Belinda Balluku po luan atë lojën e saj duke i dalë, duke i bërë karshillik që unë jam këtu, nuk më bën dot gjë SPAK-u, nuk më bën dot gjë ky, nuk më bën dot gjë. Pra, qoftë Belinda Balluku, qoftë Edi Rama po luajnë lojën personale të tyre. Por Rama ja u ritheksoj që pa një vendim gjykate nuk mundet ta heqi. Belinda Balluku nuk mund ta shkarkojë. Rama më shpejt shkarkon veten e tij se sa Belinda Ballukun. Kjo është e gjitha. Zoti Merkoçi, çfarë parashikon 2026 për politikën shqiptare? Unë do pres deri 31 dhjetorin e 2025-ës. Thash, pavarësisht se kanë ardhur tre dhurata në thonjza mjaft të mëdha dhe mjaft bukura për Ramën, pra qoftë vendimi i Trumpit, qoftë i energjetikës apo i FMN-së, nuk di se çfarë mund ndodhi deri me 31 dhjetor, sepse ça sjell ora, nuk sjell minuti në këtë vend. Askujt nuk ia merrte mendja se oligarkët e Ramës edhe në këto ditë të fundit do të kontrolloheshin, do bëheshin hetime, do ju sekuestronin qoftë telefonat apo qoftë bizneset e tyre, por shkojnë në vazhdën e asaj që unë kam thënë që këtyre u kam konfiskuar bizneset e tyre qoftë edhe në Amerikë, Ramës kryesisht edhe këtyre të tjerëve të cilët kanë bizneset apo prona private që kanë atje në Amerikë, dhe tashmë do fillojnë sekuestrimi, konfiskimi i të gjithë pronave të tyre, që janë tashmë janë të dukshme. Ajo që unë e kam thënë kohë më parë që nuk ka nevojë për korrupsionin për ta luftu korrupsionin, mjaftohet të shihni kullat dhe këtu është pastrimi i parave dhe i drogës në Shqipëri. Jemi vendi i vetëm i cili jemi të deklaruar të paktën në 2024 ka qenë një raport nga inteligjenca italiane ku thoshte që 54 ton drogë kanë kaluar në Itali nëpërmjet shtetit shqiptar dhe unë prandaj kam thënë, këta nuk janë narko shtet, këta janë mafia shtet. Dhe Rama ka ndërtuar mafia në shtet. Kështu që veprimi që bën Spaku nuk e di, domethënë se çfarë do të ndodhi deri në 31, nuk jap dot garanci deri në 31, jo të bëhem garant për 2026. 2026 për mua Rama nuk do jetë më kryeministër. Unë kam thënë që Rama nuk do jetë më kryeministër. Do e bëj burgun këtu apo në Amerikë, ata e din atë. Amerika nëse ti reziston apo bën rezistencë apo numra të tjera, domethënë ai do të përdorë planin B që do të thotë që do ta marrin në Amerikë, drejtohet para drejtësisë amerikane ku është dosja me McGonigal dhe hapur tashmë dhe dosja Sinaloa.